Ankandi parë për vitin 2013 e rriti borxhin e brendshëm publik me 27.4 miliard lekë. Banka e Shqipërisë ndërmori këtë të martë për llogaritë të qeverisë Ankandi me bono thesari 6.1 vjeçare me interes ponderimi mbi 6%, i cili synon të merrte 27.4 miliard lekë nga qytetarët dhe bankat e nivelit të dytë. Në mbytyt të tij janë ofruar plot 28 miliard lekë, por qeveria ka marrë vetëm shumën e paracaktuar. Sipas Ministrisë së Financave, më shumë interes në Ankand patën qytetarët, të cilën blen më shumë bono thesare se bankat tregtare. Fillimi i vitit e ka gjetur qeverinë në krizë likuiditeti. Ky është Ankandi i parë i bonut të thesarit për këtë vit, i cili pritet të rrisë borxhin në nivelin 62%. Heqja e kufirit të borxhit e lejon qeverinë që të rrisë detyrimet për të plotësuar nevojat e saj për financime. Në fund të vitit 2012, borxhi publik i vendit arriti në 61.2% të prodhimit të brendshëm bruto, ndërkohë që këtë vit qeveria ka premtuar se ky tregues nuk do të kalojë 62.6%. Por ky nivel pritet të kapërcehet, pasi në të nuk parashikohen garancinë që ekzekutivi do të japë për korporaton elektroenergjetike për importin e energjisë.